Ministri i Financave të Serbisë Lazar Krstić ka dhënë dorëheqje pasi ka pasur mos pajtime me kryeministin serb Aleksandar Vučić rreth reformave dhe masave të kursimit që sipas tij janë të nevojshme për të ndihmuar ekonominë e Serbisë. Krstić ka thënë se ai mendon që ndryshimet ekonomike në Serbi duhet të implementohen në tërësi pa ndonjë vonesë, por siç ka thënë ai, kryeministri Vučić e ka zemrën e butë, që është edhe arsye pse ai ka përkrahen e popullit. Krstić gjithashtu ka thënë se për zbatimin e masave të kursimit në Serbi është e nevojshme shkurtimi i 160 mijë vendeve të punës nga sektori publik gjatë dy viteve të ardhshme dërsa roga dhe pensione duhet të zvoglohen me 20%.